Qytetar Gjenere Publikës, kur disa deputet shkuan e gjare në gjata, për disa kërëndë në Shqipërisë, për të nuk lejohemi nga Garda Republikës, në situatë të precedent. Në fakt, Garda Republikës nuk është vendosur gardë për balë medjas, për të rrinë të mbjeri dhe të mbjeri. Hajde këte, Elion! Nu, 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 nu